Emisari i Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak nesër do të jetë në Kosovë dhe pritet të ketë takime me kryeministrin Kurti dhe zyrtar të tjerë. Kam një lidhje direkte Blerim Gashin. Gashit, përshëndes. Pse këto takime në këtë moment kur duket se gjitha bisedimet mes Kurtit edhe Vučić kanë mbaruar? Ato e kemi një situatë absurde tani zonë. Sepse ato, këto bisedime apo ky vazhdim i këtyre bisedimeve në këtë moment kur kemi një bashkim evropian në përmjet jo vetëm emisarit Lajçak po edhe përpasuesve tjerë komisionerit Borrell, Varhelli dhe zëdhën Sistano mbyllin syt ndaj shkeljeve të shumta të mëdha të Serbisë të po kësaj marrëveshje të arritur, të akordimit të arritur në Ohër dhe Bruksel paraprakisht dhe e ngrejnë në qiell një vendim mjaft legal, legjitim të duhur, që është shkarkimi, respektivisht dekomisionimi i grupit menaxhues për asociacionin, natyrisht që vim deri te kjo situatë e cila është aspak e lehtë për të përballuar nga qeveria Kurti, e që është një bashkim evropian impotent dhe i papërcaktuar për sa i përket masave. Se konsideron kështu? Ndeshkuese. Urdhoni? Se konsideron kështu? Bëhen. Po sepse kemi një, që nga takimi fundit me 2 maj në Bruxelles, pala kosovare, kryeministri Kurti ka dorëzuar një dokument faktografik për shkeljet e shumta, 8 shkelje nga 11 në gjithsej të marrëveshjes së orit, dhe krejt që ka kemi nga reagimet e bashkimit evropian, nga zoti Stano, zëdhënësi në këtë rast, ne kemi parasysh. Dhe kjo është natyrisht jo vetëm e pamjaftueshme, por as pak kontribuese për afrimin e palme. Pastaj kemi edhe një ardhje, një dalje të grupit menaxhues, të ashtu quajtur grupet menaxhues, sepse ai nuk ka raportuar së është koordinuar me institucionet kosovare, edhe pse ka qenë formalisht pjesë strukturale e Ministrisë së Pushtetit Lokal në Kosovë, dhe kemi një draft statut, një bazë ligjore, e cila është monstruoze, është do të flasim për pika në atë draft statut të cilat nuk do të ishin pranueshme për asnjë vend normal demokratik në po këtë bashkim evropian. Do të pika të ndryshme sikur që janë referendumi, e drejta e menaxhimit të pasurive nën toksore, minerare, agjensione. Mendon që këto lloj, më fal mua që po i konsideroj ankesa ndaj bashkimit evropian, Kurti do e ketë forcën dhe fuqinë t'ja përcjelli Lajçak? Mendoj që po. Mendoj që prandaj është situata e vështirë për zotin Kurti, sepse duhet të shkojë deri aty sa të mos shkëpus komunikimin me bashkimin evropian, pasi që mund të përdoret nga Serbia si pretekst për promovimin apo propagandimin që pala kosovare na qenë ka pala destruktive dhe ajo e cila ikë nga marrëveshja, e që në fakt është e kundërta. Prandaj është situatë e vështirë dhe prandaj ky menaxhim me këto pritje edhe me këtë pallësi të bashkimit evropian që ta përdor Shkopin për Serbinë dhe pra, të bëjë një balancim. Pra, më thua që është pak më i butë me Serbin? Kisha më thënë, është shumë më i butë me Serbin. Pra ndaj kemi një, edhe në opinionin kosovar të gjerë, po si që duket edhe në opinionin e qeverisë dhe udhëzve kosovar, duket që zoti Lajçak e ka kaluar kufirin e pranueshmëris si një ndërmjetës i pambarur neutral ndaj palve. Do thëtë, mos të harrojmë, nuk është bashkim evropian duke negociuar me Serbin, por është duke negociuar pala kosovare. Natyrisht që deri me tani natyra dhe forma principet, respektive mungesa principeve në dialogim të zgjatur mes Kosovës dhe Serbisë ka qenë një natyre tjetër dhe me ardhjen në pushtet zotit Kurti kemi një dinamik të re edhe si pas mendimit tim natyrisht dhe një qasje principiale të ndryshme. Se është i interesuar dhe në këtë moment Lajçak të ketë një komunikim me Kurtin? Për çfarë i intereson? Po sepse kemi një udhkryq, kemi një rrugëçore, e cila për shkak pavësisë për të imponuar zgjidhje të cilat janë në përputhje me kushtetutën e Kosovës, sepse pala kosovare nuk është subjekt trajtimi këtu, është
objekt trajtimi, është subjekt në bashkëbisedim në negociata në Republikën e Serbisë. Fatkeqësisht, deri me tani, deri me ardhin e qeverisë Kurti, kemi pa një situatë të ndryshme, ku pala kosovare ka qenë subjekt, edhe me marrëveshjen 2013-s, 15-s, gjithashtu, përsa i përket edhe asociacionit. Dhe tani me këtë situatë të re politike të krijuar, ku Kosova është kthyer në binarët normale të komunikimit, negocimit respektivisht me Serbinë, kjo, si duket, i ka gjetur të pa përgatitur Bashkimin Evropian dhe emisarin Lajçak në këtë rast, dhe është një situatë mjaft delikate edhe për ata, për Bashkimin Evropian, pasi kërkesat e palës kosovare janë kthyer në kërkesat të cilat është gati e pamundur që të refuzohen, sepse kanë një bazë mjaft logjike. Po, sa e cënojnë dhe të kërkojnë ndjesë për termin cënojnë, se ndoshta s'është i duri, po ma kupto pyetjen. Sa e cënojnë këto kërkesa të Kosovës dëshirat ose dëshirën që ka Serbia? Se BE-ja duket sigurisht mes dy zjarresh dhe nuk do që të lërë të paknaqur asnjërin pal, por do që me shumë kujdes Serbinë të mos e lejoj të forcohet më tepër në marrëdhënien me Rusinë, ndaj dhe po e përkëdhel siç e konsiderove ti. Tani me këto kërkesa që Kosova ka, sa ja del BE-ja ta mbaj të balancuar situatën që dhe Serbia të mos mërzitet? Së pari, ky proces negociator nuk është plotësim dëshirash për Republikën e Serbisë. Është proces negociator për sa i përket normalizimit të marrëdhënieve. Natyrisht që me një monstrum edhe me një diktator të vogël, satelit të Putinit, si që është zoti Vučić, dhe një bashkëpunëtor edhe në krimet e zotit Milošević në Balkan me vitet e tëra, natyrisht që është problematike të negociohet. Por ky proces negociator nuk është proces për t'i plusuar dëshirat, apetitet, vullnetet hegemone të Serbisë, apo për t'i, ta themi kështu, rahatuar, për t'i plusuar nevojen e bashkimit evropian për t'a forcuar pozicionin geostrategjik për një apo më shumë aliat potencial në shtëpinë evropiane. Ajo është problem hall evropian. Problem apo hall kosovar është si të normalizohet dhe pengohet të mos cënohet në këtë rast procesi negociator dhe të kthehet në binar normal të çdo negociate që është jo vetëm demaskimi motiveve meskine, motiveve hegemone sërbe, mbrapa kësaj kince negocimit dhe arritjes e marrëveshjeve, por gjithsesi të pengohet fitoria në shpinë të Kosovës edhe përdorimi i kësaj leve që pos më plusuat dëshirat e mia si Serbi kundrejt Kosovës, unë tërhiqen nga negociatat dhe vazhdojmë avazin e vjetër si që kam vazhdojmë gjithmonë. Prandaj, Kosova nuk duhet të... Po, përfundojt, lutem. Po, prandaj, Kosova nuk duhet, në këtë rast e establishmenti politik, lideret politik kosovar, gjithsesi që janë të vetëdijshëm dhe nuk do të vinë në Gratskën sërbe për tërheqen nga negociatat, por kjo nuk do të thotë që nuk do të paraqiten argumentet, faktet dhe çasja e re dinamike proaktive kësaj qeverie të zotit Kurti ndaj pretendimeve sërbe, por edhe dëshirave sërbe, por gjithsesi edhe ndaj nevojave krejt të parësyshme të Bashkimit Evropian për t'i përforcuar kufit e influencës e vetë që o strategjike ndaj Rusisë. Gjatë seancës Parlamentit Evropian, ku diskutua për raportin për Kosovën në lidhje me vitin 2022, disa eurodeputet i kam bërë thirrje 5 vendeve të njohin Kosovën. Pra, kërkesa kryesore ka qenë njihni Kosovën. Në çfarë pike është shteti i Kosovës aktualisht që flasim në diskutimet, në komunikimet, në marrëdhënien me këto vende që ende nuk e njohin. Pra, apo bën një përpjekje, po themi, politika e Kosovës që të negocioj, të diskutoj, të flas lidhur me këtë çështje? Politika kosovare, në këtë rast ky leadership, Ministria Poveteashme dhe Ministria, është mjaft e hendikepuar për shkak të situatës senzitive të dialogimit. Ta themi kështu, pa mundësis për të hapur në çdo fush, pasi mënyra e modus operandi, mënyra e veprimit
e Serbisë është mjaft e paskrupull, mjaft propaganduese, gënjeshtare dhe shumë agresive për çnjohjet, për pengimin e Kosovës në afirmimin ndërkombëtar të saj, për sa i përket 5 vende. Prandaj edhe problemi kyç është këtu, e pa në veprimin e Serbisë edhe pas dakordimit me marrëveshjen e Orit, për sa i përket aplikimit të Kosovës në Këshillin e Evropës dhe refuzimin e vizitës së kryeministrës sërbe Brnabić në Greqi, pasi që Greqia abstenoi, nuk votoi kundër Kosovës për pranim në Këshillin e Evropës. Prandaj kjo situatë është përkaq delikate dhe shumë e paparashikueshme. A kanë presion këto 5 vende nga Serbia? A kanë presion këto 5 vende nga Serbia? Po, natyrisht që kanë presion nga Serbia dhe tani këtu është edhe kjo kazus belli që përdor Serbia për sa i përket procesit antarësimit. Këndejnë nënshkruan dhe akordohet me marrëveshjet, të cilat parashofin në pikën 4 për shembull mos pengimin e Kosovës në antarësimin në të gjitha organizatat ndërkombëtare, a këndejnë në realitet e bëjnë të kundërtën. Dhe kjo natyrisht që është mjaft shqetësuese, edhe këtu duhet, edhe këto është njëra nga ato 8 pikat që duhet i ketë zoti Lajçak dhe Bashkimi Evropian parasysh dhe të ndikojë dhe të aplikojë masa ndëshkuese ndaj Serbisë. Por gjithsesi, po t'i kthemi kapaciteteve kosovare, garancitë të cilat janë kërkuar nga partnerët ndërkombëtar, nga aleatet ndërkombëtare dhe nga Bashkimi Evropian, prej nga pola kosovare, janë që duhet ecur përpara me njohjet e këtyre 4 shteteve, respektivisht 5 shteteve të Bashkimit Evropian dhe 4 të NATO-s. Sepse hum nga kuptimi nevoja për të arritur marrëveshje, sepse ne nuk në Kosovë, shpresoj që kjo është një logjikë e shnoshtë të menduarit, nuk vdesim nga dëshira për të na njohur nga Serbia. Kem problem pengimin e hecis përpara nga prej Serbisë. Jo nevojën gjithsesi për të njohur. Nuk është diçka në dëshirën tonë të vdekshme të kemi një njohje formale nga Serbia. Kosova si liberalisht që mos përdohet në rrugën ndërkombëtare, afirmimin ndërkombëtar. Prandaj edhe kjo luftë për të afirmuar dhe njohur nga këto 4 shtete është pikërisht e bazuar në respektimin e pikës 4 të marrëveshjes së Brukselit gjithësishtore. Dhe mos hecja tutje, pengesat dhe si themi sabotimi i marrëveshjes si të tillë nga ana e Serbisë, zotit Vučić, është pengese pakapërcyeshme për sa i përket kapacitetit Bashkimit Evropian për të jo vetëm mbikëqyrur, po për të trajtuar seriozisht dhe me një zonë unik këtë punë. Falenderoj shumë, Gashi. Është gjithmonë kënaqësi. Faleminderit.